Ka dështuar tentativa e radhës së policisë për të hyrë në brendësi të fshatit Lazarat. Një operacion antidrogë i drejtuar nga nëndrejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Muhamet Rrumbullaku, me efektivë të Policisë së Qarkut Gjirokastër, Forcat e Ndërhyrjes së Shpejtë dhe Delta Forcë, kanë tentuar të ndërhyjnë në Lazarat, por kanë hasur në rezistencën e banorëve të cilët kanë hapur zjarr kundrejt tyre. Sipas burimeve nga policia, rreth 200 efektivë gjatë orëve të natës si dhe mëngjesin e sotëm kanë tentuar të hyjnë në fshat nëpërmjet Delvinës, por ata janë përballur me breshëri plumbash. Drejtues të aksionit policor i kanë bërë thirrje banorëve që të distancohen, por në fund ka qenë policia ajo që është tërhequr. Nga shkëmbimi i zjarrit nuk ka patur të plagosur. Megjithatë, në një deklaratë për shtyp, drejtues të policisë bëjnë të ditur se janë asgjësuar mbi 5000 rrënjë cannabis sativa, ndërsa janë ndaluar 5 punëtorë të cilët po vadisnin parcelat e mbjella me hashash, dy prej të cilëve janë banorë të Lazaratit. Policia e Shtetit ju bën thirrje banorëve të fshatit Lazarat që të distancohen nga disa elementë me precedent kriminal, të cilët kundërshtojnë me armë zjarri forcat e policisë, pasi policia do t'i përgjigjet me forcën e ligjit të gjithë atyre personave të përfshirë në akte të tilla. Gjithashtu u sekuestruan edhe 3 kamionë, 2 autobotë si dhe 2 automjete nga të cilat u qëllua me armë zjarri. Ndërkohë në afërsi të fshatit Lazarat u ngritën 3 postoblloqe, të cilat kryen kontrollet e automjeteve që lëvizin në aksin rrugor Gjirokastër Derviçjan.